Facebook ka humbur 230 miliard dollar në tregun e aksioneve të Intel, një humbje rekord ditore për një kompani amerikane. Aksionet e saj ranë me 26.4% pasi shifra tremujore zhgënjyen investitorët. Sipas deklarimeve të kompanisë Meta që zotron Facebook, përdoruesit aktiv ditor kanë pësuar rënje për të parën herë në historinë 18 vjeçare të platformës sociale. Rënja e çmimit të aksioneve të kompanisë bëri që vlera neto e pasurisë së shefit ekzekutiv Mark Zuckerberg të bjerë me 31 miliard dollar. Sipas indeksit të miliarderëve të Bloomberg, ekspertët vlerësuan se rënia e pasurisë personale të Zuckerberg ishte e barabartë me produktin e brendshëm bruto vjetor të Estonisë. Rënjet e aksioneve të kompanisë u konstatuan që në dhjetor, kur në tre muajt e fundit, kur u shënua rënje me 1.929 miliard dollar. Ishte era e parë që kjo masë aktiviteti në rritjen më të madh social në botë kishte ndryshuar. Kompania Meta paralajmëroi gjithashtu për uljen e të ardhurave përballë konkurrencës nga platformat rivale, duke përfshirë TikTokun dhe YouTube. Ndërkohë që reklamuesit po ulin gjithashtu shpenzimet, Mark Zuckerberg tha se rënjet e kompanisë filluan të rriteshin pas goditjes që pësoi audienca, sidomos pasi përdoruesit e ri u larguan nga platforma për të ndjekur rrjetet rivale. Edhe pse kompania ka bërë investime në shërbime video për të konkuruar me TikTok, në pronësi të gigantit kinez të teknologjisë ByteDance, ajo fiton më pak para nga ato oferta se sa burimet e saj tradicionale në Facebook dhe Instagram.